Taipu është hidrocentrali më i madh në botë për prodhimin e energjisë dhe konsiderohet si një nga 7 mrekullitë e inxhinierisë civile të shekullit të 20. I ndërtuar midis viteve 1975 dhe 1991 përgjatë lumit Paraná, nga bashkëpunimi i dy shteteve fqinj, Brazil dhe Paraguay, impianti ka kushtuar rreth 25 miliard dollar dhe përbëhet nga 20 gjenerator me një kapacitet prodhimi prej 14 gigawatt. Iguazu ka një tjetër mrekulli të botës, një mrekulli inxhinierike, është diga i Taipu, impianti më i madh hidroelektrik i ndërtuar rreth viteve 70-80 me 8 kilometra gjatësi. Densia dhe forca e ujit dhe prodhimi energjisë që bën kjo digë është më i madhi në botë. Kjo digë është ndërtuar nga qeveria braziliane dhe qeveria Paraguay, të cilët përfitojnë gjithë se cili 50% të prodhimit të energjisë. Diga është 8700 metra e gjatë dhe 196 metra e lartë. Dhe liçeni artificial që furnizon hidrocentralin me ujë ka një shtrirje prej 200 kilometrash dhe mbledh një sasi prej 29 miliard metër kub ujë.